Kës së Turqi, zoti Çavuşoglu, të marë fjallën. Kërkoj ndjes nëse nuk e shqiptova si duhet emrin e vendit tua. Ju lutem merrni fjallën. Faleminderit, të nderuar miq, të nderuar koleg. Më lini të falenderoj mikprit sincer për organizimin e këtij takimi dhe që na ftoi gjithashtu. Përgjatë historisë, Ballkani ka qenë i hapur ndaj ndikimeve të ndryshme për shkak të gjeografisë së vet. Ne për herë kemi përmendur rëndësinë e politikave vetjake të Ballkanit. Në fakt është vërtet koha që të marim fatin tonë në duart tona. Nisma e Ballkanit të hapur kërkon një qasje të lirë në tregun e punës dhe kjo është posaçërisht premtuese. Kjo është ajo që diskutuam sot në mëngjes edhe me kryeministrin Abazovic, shkëmbimi studentëve, projektet e përbashkëta studimore, kërkimore, gjithashtu dhe njohja e kualifikimeve akademike do të vazhdojnë ta mbajnë kualifikuar rinin ballkanike në rajon. Dhe shpresojmë por që kjo do të trajtojë dhe problemin e rrjedhjes së trurit me cilin përballet Ballkani. Si një prej investuesve më të mëdhenj në rajon, besojmë se këto do të inkurajojnë po kështu edhe investimet e huaja të drejtë për drejta. Të nderuar miq, të nderuar koleg, lufta në Evropë është një thirrje për të zgjuar. Shohim se sa të cenueshëm jemi. Dimri po vjen. Siguria ushqimore dhe energjisë janë shndruar në sfida përbashkëta dhe nuk ka recetë tjetër përveç solidaritetit. Ashtu si Turqi, ne vazhdojmë të bëjmë më të mirën tonë për zbatimin pa pengesa të marrëveshjes së gjelbër të marrëveshjes së Stambollit. Gjithashtu ne jemi përpjekur që të ndihmojmë këqinjët tanë të Ballkanit për të siguruar nevojat e tyre për gaz gjatë dimrit. Lufta ka rikonfirmuar rëndësin e investimeve të përbashkëta në energjit e ripërdëritshme dhe integrimin e tregjeve të energjisë elektrike dhe të gazit. Ndëruar mi zonja dhe zotrinje, shohim nismën e Ballkanit të hapur si një urë midis Ballkanit dhe bashkimit e Europian. Në të shkuarën, zgjerimi ishte mes politikave më të sukseshme të bashkimit e Europian, por BE-ja është kthyer në vështrimin së brendshme dhe natyrisht interesat e brendshme e politike kanë marrë peng nga gjendën e zgjerimit. Asnjëri nuk mund të ofrojë një shpjegim të mirë sepse Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria pritën kaq shumë gjatë. Sigurisht, ne i përgëzojmë të dyja për çeljen e negociatave të antarësimit. Është dramatike që një luftë në Europë i kujtoi të gjithë përëndësinë e zgjerimit. Unë shpresoj që përvoja e tyre do të jetë ndryshe nga përvoja jonë. As nuk dua të flas se si antarësimi i Turqisë është politizuar nga interesat të ngushta. Shpresojmë që nisma e Ballkanit të hapur të përshtejtoj integrimin europian të rajonit dhe shpresojmë që më shumë vende do t'i bashkohen nismës së Ballkanit të hapur. Kujtoni që jemi ulur së bashku rreth së njëjtës tryezë për më shumë se sa 25 vjet. Të nderuar koleg, të nderuar miq, ndërkohë që ka shumë për të përmbushur e për të plotësuar përmes kësaj nisme të Ballkanit të hapur, ka dy sfida që mbeten. Së pari, kriza politike në Bosnjë-Hercegovinë. Prezidenti Erdogan do ta vizitojë Bosnjë-Hercegovinë në Serbi krahasim javën tjetër dhe situata aktuale e Bosnjë-Hercegovinës do të jetë në krye të agjendës sonë. Nuk mund të lejojmë një konflikt tjetër në zemër të Ballkanit. Së dyti, lidhur me dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit. Marrëveshja për dokumentet, karta e identitetit tregon vërteton që duhet të përqendrohen interesat e përbashkëta në vend të dallimeve. Turqia ka komunikim të hapur me të dyja palët dhe ne do të vazhdojmë të nxisim dialogun për të arritur një marrëveshje për targat dhe për çështjet e tjera që mbeten. Miqtë dhe dashur zonja dhe zotrinj, disa mund të mendojnë që
Turqia është e një atori ashtë më përbal, por kjo është krejt e gabuar, sepse ne jemi Balkan dhe jemi krenar për këta. Ne hedhim poshtë ndarjet artificiale në Balkanin në të gjërë, si përëndim, si, apo si, si lindje. Na duhet që të zgjidhim problemet tona dhe të mos u shërbejmë interesave të tjerëve. Të nderuar miq, Balkani duhet të marrë në kontroll fatin e tij dhe duhet të heqë të gjitha barrierat për të rritur dhe duhet të zhvillohemi e të prosperojmë së bashku. E si përherë, ne do të vazhdojmë të mbështesim çdo përpjekje për mirëqenien e rajonit tonë. Në unë i uroj nismën së Balkanit të hapur çdo sukses dhe edhe njëherë presidenti Vučić, kryeministrja Brnabić, faleminderit shumë për ftesën tuaj.